Jo vetëm për publikun ishte emocionuese, po më së shumti për juve apo jo. Ta mërmendje. Ne shumë. Jo të mirë për shumë. Shumë faleminderit. Ndaknohesh na shumë sa herë vin ata. Unë një herë kam debulejs për vajzën, se unë s'kam vajzë dhe e du fatë. Vërtet. E rejnë, po. Edhe Mateo është shumë i mirë, sa djoli shumë i dashtë në dritë. I du shumë të du. Bukur. Ja, shumë mitë mirë. Foli. Pa. Kur foli për nuset, dhe kur foli për nuset e djemve, dhe kur foli për fëmijë, për fëmijë, se i kam debulejs. As vetë nuk e kuptoj sa për foli. Marë, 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 janë të mirë, shumë, marë, marë.